Në Beograd mbajti punimet nën Komiteti për Ballkanin Perëndimor i Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, ku mes atyre që mbajtën fjalime, ishte edhe kreu i Demokratëve Euroatlantik Lulzim Basha. Në fjalën e tij, Basha kërkoi respektimin e të drejtave të shqiptarëve të Luginës së Preshevës. Kam pasur mundësinë të vizitoj komunat e Preshevës dhe Bujanocit. Ata më paraqitën shqetësime që jam i sigur se i jam paraqitur gjithashtu edhe autoriteteve në Beograd. Kjo është një çështje e vjetër e pasivizmit të adresave. Kjo përjetohet dhe shihet nga popullsia shqiptare atje, si një pastrim etnik i eshtur i këtij rajoni. Pra, kjo është diçka që duhet të trajtohet nga autoritetet në Beograd me transparencë dhe në përputhje me angazhimet që kanë në kuadër të Konventës Evropiane për të drejtat e njerëzit. E njëjta problematikë është edhe me tekstet shkollore dhe me simbolet kombëtare. Basha kërkoi që shqiptarët e Luginës të përjashtohen nga shërbimi i detyrueshëm ushtarak, që ka hyrë në fuqi së fundmi në Serbi. Kreu i Demokratëve Euroatlantik i bëri thirrje Beogradit zyrtar që të mos zbatojë standardet të dyfishta kur flitet për pakicat kombëtare, ku të tjera gjëra kërkohen për serbët në Kosovë, por të tjera gjëra zbatohen për shqiptarët e Luginës.